gati një loj intensiteti, po që mua nuk më duk ashtu. Më duk situata shumë e qetë. Normal që policët e shkretë të cilët si mjekët që po vuajnë më shumë se kushdo tjetër këtë pandemi të shmëndurie të izolimin, janë ata që po vuajnë më shumë se kushdo dhe që janë me rroga shumë të ulta dhe të papaguara, dhe u bëthirje që gjithë qytetarve që t'jenë shumë kujdesshëm me policët, të mos provokohen, sepse fundit dhe ata janë një lojsine, fundit ata janë, po themi, vala e parë e përballjes me këtë situatë të shmëndurie. Këtu normalisht jemi në... do të qëndrojmë dhe ne kemi thënë që gjithmonë do të ketë një figurë publike, deputet, ish deputet, politikan, artist, të cilët do të qëndrojnë gjithë natën, pavarësisht se absurditeti është jashtë çdo norme, që mund themi për të ndodhur në orët e natës, por tani këtu ka ndodhur gjëra shumë absurde, kështu që edhe këtë gjë e presim. Por sigurisht ne kemi bërë shumë qartë, nuk ka nevojë për të pasur shumë njerëz, nuk ka nevojë për të pasur forcë, nuk ka nevojë për të pasur agresivitet, është shumë e thjeshtë. Nëse do të vinë fadromat, Monika Kryemadhi, Lulzim Basha dhe gjithë të tjerët do të jemi përballë fadromave dhe le të hypin mbi trupat tanë. Ju a kam thënë dhe ju a them gjithmonë, nuk ka nevojë as për 10.000 veta, as për 2.000 veta, as për 1.000 veta, as për 100 veta. Vetëm ne këtu. Kaq. Po të duan, le të kalojnë. Është shumë e thjeshtë. Prandaj ju bëj thirrje gjithë qytetarëve. Turni natës vazhdon përsëri. Shoqëria civile, përfaqësues partive politike, televizive politike janë këtu, do të qëndrojnë këtu gjithë natën, siç qëndruam ne dje Partia Demokratike një ditë më përpara e kështu me radhë. Ne do të jemi këtu dhe sigurisht pastaj që betejë jon këtu nuk është betejë politike, është betejë për trashëgiminë, është betejë për kulturën, është betejë për të ardhmen e fëmijëve tan, sepse në fund fundit kjo godinë sa do e vjetër tjetë, është si puna verës, sa më e vjetër tjetë, aq më e mirë është. Nga njëherë këto verërat e reja janë shumë shumë të tharta dhe të krijojnë aciditet shumë të madhë stomak edhe ulqër. Kështu që ta shikojmë trashëgiminë tonë kulturore si një gjë shumë të mirë. Nuk besoj që italianët apo kryeministri italian do të shumbi koloseumin që të ndërtoj një koloseum të ri. Apo do të marri një firmë, një listë firmash, po themi, arkitektës që thonë të prishim koloseumin se do të ndërtoj kryeministri italian një koloseum të ri. Kështu që kjo është një histori, po të duan le të shkojnë të ndërtoj një teatër të ri, e kanë piramidën, kanë hapësira të tjera publike sa të duan që mund të ndërtojnë. Ky teatër le të vazhdoj të qëndroj, le të jetë histori, le të jetë ajo që duhet, le të jetë një mundësi për të treguar që lutjet e besimtarve në Shqipëri kudo që janë, Zoti ju ka pranuar që të bëjë Edi Ramën që të tërhiqet nga gjithë kjo çmenduri e madhe, edhe mendoj që nuk ka absolutisht asnjë arsye për t'u acaruar dhe për t'u agravuar. KLSH-ja ka patur një reagim, ka kërkuar Bashkisë Tiranës që të mos bëjë asnjë ndërhyrje për aq kohë sa gjykata kushtetuese nuk është shprehur sepse në të kundërt do ketë edhe penalitete. Më vjen mirë që ky institucion është shprehur. Kam shumë respekt dhe e vlerësoj. Por po them akoma kjo drejtësia shqiptare në si nuk që ka zgjuar nga gjumi për të marrë këtë çështjen e këtij vendimi të Këshillit Bashkiak që u falsifikua që Këshilli Bashkiak nuk është mbledhur dhe këta kanë thënë është marrë vendimi. Këtë drejtësi nuk po e kuptoj si nuk po lëviz, si nuk po reagon. Prandaj po them që ka absurditete pafund dhe është gjë shumë e mirë që institucionet shtetërore, ato që qëndrojnë në këmbë kanë filluar të lëvizin. Zonja Kamali, në kohë që ka duket se ka forca të shkuar a policisë në tek, ka dhe një sinjal se mund të ndërhyet, çfarë informacioni? Unë mendoj që forcat e shumë të atë policisë janë bërë me kërkesë të politikës për të qënë aty, sepse i ka dëshpëruar jashtë zakoni shumë tërheqja e aktorve që thonë që ne nuk kemi firmosur për prishën e teatrit, po kemi firmosur për një teatrit të ri, dhe në logikën njërzore unë po ju pyes, nuk po ju pyes ju gazetarëve, po pyes gjithë kameramanët. Ka ndonjëri nga ju që thotë që s'du kamera tre? Asnjëri. Pra gjithë duan kamera tre. Kështu që edhe aktorët duan një teatr tri dhe teatr tri ka mundësi. Pafund është piramida që është një godinë
estër madhe që po themi në shumë gjëra mund të shikohet. Le ta ndërtoj aty teatrin, ka dhe ambiente të tjera, kështu që mendoj që ka qenë thjesht një frikë ose një panik për sa i përket tërheqjes që ka ndodhur. Imazhit që ka krijuar lëvizja e teatrit në kuptimin e mirë të fjalës, po themi që ka mbajtur një lloj qendrese qytetare që vlen për t'u respektuar, për t'u adhuruar, po dhe për të mësuar nga ne politikanët prej tyre. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.